Që prej gjenezës së njerëzimit, është parë se si koha rrugëton pa ndalim. Ju ftojmë të hyni brenda saj, të shihni dhe të prekni çdo dimension. Kemi dizenjuar dhe ndërtuar çdo mekanizëm në perfeksion, frymëzuar jo vetëm prej nevojave tuaja bashkëkohore, por nga një vizion. Punojmë dhe kujdesemi maksimalisht t'ju sjellim gjithçka që kërkoni të keni, kudo dhe kurdo. E jo vetëm aq, por atë që duket e paarritshme dhe e pamundur, ta bëjmë të jetë vërtet realiteti ynë i përditshëm. Kemi sjellë vlera unike, që vërtet kanë rëndësi dhe janë të domosdoshme për kohën që jetojmë. I kemi shumëfishuar dhe segmentuar ato për çdo shije, për çdo moshë, e mbi të gjitha, për çdo shportë familjare. Kemi menduar dhe jemi kujdesur që askush të mos jetë i përjashtuar nga gama universale e produkteve që ne ofrojmë. E ndërsa të tjerë mahniten me inovacionet tona që surprizojnë këdo, në çdo kohë, ju të gjithë jeni ata që i keni mirëpritur dhe i keni vlerësuar. Prandaj dhe jemi krenarë, sepse gjithmonë ia kemi dalë. Ky është Digitalb, platforma televizive e të gjithë shqiptarëve që ka ecur prej vitesh dhe vazhdon të ecë së bashku me ju me hapin e kohës.